Në 406 ditë të qendrat e votimit në qarkun e Durrësit, procesi vijon normalisht përveç se disa problemeve të vogla teknike që janë zgjidhur mes komisionerëve. Shumë mirë. Patë probleme? Jo, nuk patë. Qetësi. Jo, jo, absolutisht. Absolutisht qetësi. Jo. Zgjedhët po marrin emrin e ditës. Në rregull, po. Interesi qytetarëve kryesisht në qytet mbetet i lartë për të shprehur vullnetin e tyre.